Pe provojmë. What the hell? Kamin fshes jutra, fotografia tvaja. Lule shtrydhe, çfarë po bën? Përshëndetje miq, mirë se erdhët edhe me një video tjetër. Unë jam Ademi Knej, sot jemi përsëri ku, jemi përsëri në Hellcase. Edhe miq të dashur, apo kom harru diçka m'ju prezantu në qëtu, kur të shkoni qëtu, edhe interneti tash diçka të më blloku se di pse, edhe ja boni pak scroll, normal, normal, duni m'ja bo pak scroll, edhe pak, edhe pak, edhe mdo këtë, është diçka që jem të lypun, a, që ku është Ademi Knej, miq të dashur, ja ku e keni Ademi Knejn këtu, është giveaway ynë i dashur që për momentin kanë hit 13 vet, që shpo muni me po. Do me thënë shumë letë muni me gjithë këtu në faqe, shumë letë është për me hi qëtu në qëtë giveaway, do me thënë që shpo muni me po. Po pra, nështë ta keni në foka në isen që apeti une. Po, kështu që sot kena me lu, po me qa kena me lu se? Me qka kena me lu? I, çfarë do bëjmë sot? Çfarë do bëjmë sot? E kësha bo qështu, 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 edhe qështu, edhe qështu, edhe qështu, edhe këto kejt po shnosh. Hajtë se miro, hajtë. Bol janë për sot 500 sëmbera më mërmenja. Inshallah s'ko mira pishmanit. Më dul para syve, brut. Më dul para syve. Edhe është në lirim, bruda. All in, brut. All in, brut. All in, brut. Kamina fshes jutra, fotografia tvaja. Na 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 na. Kamina fshes jutra, fotografia tvaja. E kthejna anën e kundërt, mbjen bedaj, duhet me mra, këshërni tash. O, zoti madh, ha? Jo, ti shkon anën tjetër, do me thënë që tu diku, që tu diku kish nal. Bona gabim, bro, bona gabim. Gabova pak. Po tash me bo mja fut se... Me bo mja bo sell që sajna. Ku shkoj, që sajna mja bo sell. Ja bojna daj. Ja bojmë brut. Kejt kena mi shit brut. Kejt senet kena mi shit. Edhe kjerin kam e shti këtu. Edhe një be brut, a pe provojmë brut. Jam ka e një hawal brut. Një hawal jam të e një brut. A 0.05% brut. Ose një fade brut. Një fade brut. Jam ka e një brut. Jam ka e një një fade brut. Edhe një pe hapëm. Kamina fshes jutra, fotografia, jepi, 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 jepi! Okej, ma mirë, okej, shumë ma mirë që shtu, shumë ma mirë. Po ta shpres djem që është ma e shtrejt kjo, amo. S'ko ka ma e shtrejt. Nuk qenë ka ma e shtrejt. Ja ndrojmë anën, tash na bjen, tash që tu nxirëm. Kamina fshes jutra... Nalu! Qa jam të bo, brut, qa jam të bo, jam do këtë rrugan longi. Oh, këshyre ekstrem, brut. 1% ekstrem, ama këshyre kjo mos lyja i gare, brut. Are you serious, bruda? Me 2 euro kena me jetë, brut. Hajde, 2 copa, hajde, hajde, please diçka të mirë, hajde, please diçka të mirë. Kamin fshes jutra, fotografia tvaja. E treta e vërteta thojnë. Qashtu, qashtu, hajde. Come on, come on, come on. Më qatë shumë, më qatë shumë. Qa bona mërdaj? Qa kom bo mërdaj? E tash, bruda, kena me call site-in, brut, kqyrni, shikoni mirë. Që ta në pelojna, 8.98, brut, kena me call site-in, bro. Oh, sa pak daj, kamine fshes jutra, fotografia. O zoti madh. Qa kom bo? Dy fugan longa një mej, kom ha brut, kom jet me. Oh. Parameno tash ma kish dhanë brut, kisha thy diçka, seriozisht e kam fuqishëm e furishëm kisha thy naj gjo. Për që sëm këto 1.5 brut. Qa kysen bruda. Haj që to brut. Amo dy të njëjtë ato na më bo s'ban. 51% bruda, meduza. Jena barazu tash djem. Jena barazu. Jena barazu sëmbera. Jemi barazu sëmbera. Jena barazu sëmbera. Spele random max. 52%. A ja vlen brut. A këtë kështu? S'ka këtë kështu. Prit. E leva daj. Po do me provu që të random X, bro, da qa i bjen. 2% bro. A e kalu në e gara. Po e provojmë. What the hell? Qa ke kjo? Qa? Okej, tek e funit, wow! Në plus jem djem. Në plus jena, seriozisht plus jena. Për ca u kanë, 500 u kanë, edhe herën e dytë u kanë 1000 e 1200 pik, 500, 1200 pik, 1700 pik. A u kanë qashtu, apo, a mos jem të majtë men gabum, gabimisht. Që pi bje, po i kena harxhu 1700 pik për mi nxjerr 3231 pik. Kështu që prapë se prapë jena në plus. Plus edhe me qëto, edhe ma në plus kem kap 2% brut, nuk e di qysh ka ndodhë, bruda. Kështu që unë kisha thënë që jena nice. Shumë nice bile jem. Po edhe giveaway-in mos e harroni, këtu poshtë e keni diku lypeni që tu diku duhet me kontakto Purple, po, të Purple-at që ku është giveaway jem. Kështu që mos e lini pa hi aty. Për nejse edhe mos me hi ju s'ka dert të din ka tjerë që kanë me hi. Veç kështu për çdo rast kush don me hi, adin, po veç pju kallzoj. Këto na qenë këto. Po nejse, muj edhe me përfundu tashmë videon, s'di pse hina këne, po hajde të hapëm një qësi, ato me i fal, daj, të shofëm fal që po na ep, mos po na shtin në plus edhe ma shumë, bruda. Ja ma farti, ja ma farti. Okej, pra sëmbera, faleminderit shumë që keni pa qëtë video, mos me bo like, share dhe subscribe. S'di që shtek, po hinëm në plus daj. Bëni një like, share, subscribe, shifemi në për video tjera, ju dua shumë edhe bye bye!